Do vi rada jeme që s'po du me kriju kakofoni. Po më doket mendimi i gabum, sir. Nuk po du me unë dëlidh me ato që ka thënë, është avish shkurtimisht, personat si ajo shumë rral marin hapsir publike në të mire dhe në kontekstin e mirë të fjale. Su që na kreti dina shështë një kujetojna, e dina nivelin altë homofobisë, personat transgjinohet për balë me sfida nga më të ndryshmet, edhe e donat të pak një edukon njerëz i tjerë të ndajnë në gjarin e përshë. Vërtej që kjo nuk ka avokun është atë direkt për personat transgjinore se për personat LGBTI që plus, për pa tjetër që ka shërbys si mesaj për ndrimin e kretë mendjes me kuptu që në momentin që jap hapsi zhënjëri me gjyku për atë që është, si me posa shumë dhe gjithë shka tjetër. Dhe e fundit konsideroj që është e rëndësishme për me punën e ofendimeve edhe punën e show girl, ajo është show woman, gjdo video e sa është virale, ajo është njëri e cila ka kryu show në se cilën... Arbër t'lutna, bre. Po të lojnë se cilë me përfundu ma ndi replikuar. Ajo kur nuk është bollë në shtavëmendje e medjave për shkak pëse ka pas një debat me dikon tjetër, është gjithë bosi e vetëm. Dhe më thonë, qka do që ajo bënë është tjesht virale, she is a show woman edhe meritor me fitu, dhe punën e ofendimeve, vishme në ishë është tebi rancishme me pas parasyshë një person i cili ta njetën e vetë është dosh mja vërtetu njerëzve tjerë kusha jo është edhe identitetin e saj, është për balë me një bab abuziv në varfri ekstreme, që në mosh tjepër të hershme ka dosh me qenë krye familjara me një aspekt, nuk mundi me pretendu edhe po ashtu nuk ka shkollim për fatë e keq akademik kuptimin e shkollës e fakultetit dhe gjona tjera, nuk mundi me priqa e ka me qeni njeri e edukum. Êshtë e vërtet që puna afendime edhe mu më shqetsa, për nuk kemi kërkosh perfekt, edhe mos arrojmë që ajo kalon Kosovën te për mëti, para 30 vjetë, edhe para 30 vjetë në shamnina, si që shkëna diskutu në familjë. Sjelje në stamson shkolla, o agon. Ka shumë e soj. Sjelje nuk stamson shkolla. Më në mendoj që ajo është vese fitu se publikut pa ma për në pse me të të shkoj në finale Blerando dhe qifti Liriana dhe Adri? Atër, mu, po mjenë mirë që më ka ra me folë për Blerando, se jam e kom shpallë kështu fitusë dhe në vjetët e mija. Blerando e meriton të shkoj në finale, në base dhe të